Unë jam 3 vjet me detyrim paraqitje për një shpullë, a kupton? E kam tash në shtëpi. Edhe moj të parën, moj të dytën, piu dy bira. Unë nuk rri më me ty. E kam marrë me zor, kam një për makinë. Ata janë jeta ime. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në live-in tim do të kem një baba, është baba i katër fëmijëve, i cili fatkeqësisht prej shkurtit të këtij viti ka humbur çdo lloj kontakti me ta. Por çfarë ka ndodhur mes çiftit që konsumoi më shumë se 15 vite me martesë dhe i dhanë fund vetëm përpara 2 viteve, do të jetë Edmondi që do na i rrëfej këtë histori, kështu që hap dritaren dhe e përshëndes. Edmond, përshëndetje. Përshëndetje. Më ke telefonuar përpara një jave në fakt, por unë nuk munda dot, isha jashtë Shqipërisë dhe kisha të pamundur që të lidheshim. Por jemi sot për të folur sepse me sa kuptova ke probleme pas divorcit. Po, akoma se kemi marrë divorcin faktikisht, jemi në proces divorci. Është në apel çështja për disa gjëra se s'jam dakord me një fjalë. Edhe pa mbaruar kjo, ajo ka marrë fëmijët dhe ka ikë pa urdhrin tim, pa fjalën time, në mënyrë ilegale. I ka marrë nga Kosova, nga Serbia, nga Hungaria i ka kaluar. Por i ka kaluar fëmijët. Bëhet fjalë para sa kohësh janë larguar fëmijët që ti s'ke kontakte? Që me datën 18 shkurt. Të këtij viti? Po. 18 shkurt që ajo është larguar dhe dua të të pyes. Me sa informacion kam nga vajza, me fjalë ditën fiks nuk e di, po me 18 e mbrapa. Qa moshe kanë fëmijët? Kam 4 fëmijë, vajza e madhe është 13 për 14, e dyta është 9, 6 vjeç, edhe djali i dytë me një fjalë po shkon 2 vjeç. Të gjithë janë nën moshë, të 4 fëmijët. Nën moshë, po, patjetër. Por si e ka kaluar ajo kufirin e Shqipërisë me 4 fëmijë pa një prokur, se kjo është të vëzhduar në kokë? Jo, nuk i ka kaluar me prokur, i ka kaluar ilegalisht, kontrabandë, me një fjalë nëpërmjet doganës siç kalojnë shumica. Ne e dim këtë se si kalojnë të gjithë. Edhe kemi pa këto raste, gjithmonë i kemi pas, edhe unë emigrant kam qenë 20 vjet, e kupton. Kur je ndarë fizikisht me gruan? Fizikisht bëm që në 2024. Në vitin 2024 ju jeni ndarë fizikisht, por jo ligjërisht. Po. Na jemi ndarë, me një fjalë, që në 2024, po. Por, pse nuk ishe dakord me shkallën e Me letra jemi në, jo, s'kam qenë asnjëherë dakord. Arsyet kanë qenë, me fjalë, arsyet për një debat që kemi pas me njëri tjetrin, edhe për një, më fjalë, për një moment me një fjalë e kam dhënë një shpull unë, edhe nga ai momenti më që kam qelluar e kam dhënë një shpull, në moment të sipër ajo kam ka denoncuar dhe ka vazhduar procedurën për arsye që më thoshte o do ikim në Francë, në Francë ka gjithë njerëzit e vet, po s'ka, kupton? Ju ka denoncuar për dhunë? Po, patjetër. Çfarë mas? Për atë e bëri, për atë e bëri gjithçka ajo. Kupton që ti ikës se s'bën në Francë me letra, me dokumente. Më nxjerrë mua të keq edhe pa dëshirueshëm, baba i keq, njëra tjetra, gjitha të zezat. Edhe në fund të marrë fëmijët dhe të ikte. Ajo nuk është e vërtetë që i ka pretenduar zonja, të çdo gjë më i ka qenë me e qëllimshme që të ikën në Francë tek prindërit e vet dhe tek motrat e vet. Ma ka deklaruar dhe vet, kemi dhe në diskutime, më ka thënë që unë nuk jetoj këtu, unë duhet shkoj të jetoj në Francë. Unë në një kohë që bëra 5 vjet, në vitin 6 që po operoj një biznes në Shqipëri, edhe këtë biznes ma shkatroj. Me një fjalë që me zotë kam ndërtuar, për familjen kam ndërtuar, se kam punuar 20 vjet në kurbet, erdha këtu bëra një biznes. Edhe në fund fare, edhe këtë më vinte këtu dhe më ngacmonte si e si, më mundohet që më nxjerrë jashtë vetes mua dhe të më detyroje që unë ta qelloj prapë me një fjalë mund të bëhet keq, edhe të më denoncoje prapë në polici, si e si që të ketë urdhër mbrojtje, të ketë gjëra të tilla, edhe të më që të ikën në Francë të marrë azil. Po kupton? Edmond, Por gjithsesi edhe atë nuk e mori, s'e ka marrë, që shkalla e parë, me një fjalë gjykata e shkallës së parë i ka dhënë të drejtë, se ja kam dhënë dhe unë, ok, se s'duhet të lozi me fëmijët e mi, se janë katër fëmijë ato, i kam thënë që t'i maje nëna, t'i edukoje nëna, sepse një baba s'mundet me i mbajt, jo që s'jam i gatshëm, kam qenë gjithmonë i gatshëm me i mbajt, nëse nëna nuk ishte zonja, Por ja kam lënë vetë fëmijët e mi. I ka dhënë dhe të drejtën gjykata që të iki me pëlqimin tim në Francë, sepse e ka kërkuar me doemos, me një fjalë që ne unë duhet shkoj në Francë, shkoj prindët e mi për arsye që mos ndahem nga prindët, ok, në rregull çdo gjë. Prapë dhe ajo nuk i ka mjaftuar zonjës, edhe i ka marrë dhe ka ikur ilegalisht. E ke denoncuar në polici që fëmijët janë larguar nga Shqipëria pa prokurën? Patjetër që e kam denoncuar, e kam denoncuar në polici, e kam dërguar dhe Ministrisë Drejtësisë, e kam dërguar dhe Avokatit Popullit, që të gjeni drejt dhe unë. Akoma s'kam marrë një përgjigje nga prokuroria e Durrësit, as policia. Sepse Unë i di ku janë fëmijët e mi e fiks ekzaktisht, i kam me video, i kam me fakte, se unë flas me vajzën nëpërmjet Snapit, edhe ajo është shumë e frikur dhe më thotë babi kur do vish të marrësh se unë nuk rri dot, fëmijët janë pa shkollë atje, i kanë nxjerrë nga shkolla s'kanë qenë në shkollë, dy vajzat janë në shkollë, dy djemtë janë në kopësht, i ka marrë dhe ka ikur, edhe atje janë akoma pa shkollë, se po kërkon azil. E qartë, Edmond, sa vite martesë konsumove me nënën e katër fëmijëve? Unë që në 2010 më thuash 15 vjet. 15 vite martesë dhe sinqerisht më vjen keq. Po vajza 14 vjet. Më vjen keq që është shkatërruar familja juaj. Unë Me ndihmën, shiko, këtu në Shqipëri më është me të keq sepse po mundohen çdo lloj institucioni me fjalë po dhapin e drejta feministe. Unë kam dy vajza. Ja nuk dua nënën e katër fëmijëve me një fjalë. Ajo është krim me një fjalë që mund të bëjë një institucion që të mundohet me si me avokatën e vet. Është një program ku e di unë se ç'e quhet ajo në Durrës e ndihmës sociale, s'ku di unë, e ja që ç'a u japin. Me fjalë po, mundohen me të bërë të keq baba, si e si me shkatërru familjen, edhe me u dhënë shpresë nënave se kjo është e drejtë dhe ti ke për ta përfituar azilin, ke për të ikur në azil, edhe të shkosh, po mos u mërzit, i thoshte. Ajo avokatja vet. Avokat... Që nuk u mundua një herë, avokatja vet një herë nuk u mundua për arsyet e veta, sepse ajo ka nevojë për famë, kupton? Sepse është e paguajtur nga një institucion Forpeo, si e ka ajo, nuk e di si e ka ajo. Ja kam harruar. Edhe me shkatërru familjen. Nuk u mundu një herë avokatja, sikur dhe një herë, me thënë, a di si është puna, unë kam dhe unë avokatën time. Unë s'po marr dot frymë me denoncimet që ka bërë ajo, e me shkatërrimin e biznesit, me uljen e moralit, me uljen çdo gjë nga ardhë këtu, ka shkatërru venin, ka shkatërru kam me video, kam me çdo gjë, edhe në fund fare të më bëje mua dhunus. Edmond, ti e ke gjuajtur dhe aty ke gabuar dhe kjo të penalizon, sepse ajo ka bërë një denoncim. Po patjetër që po, unë për atë kam marrë dënimin tim. E kam marrë dënimin tim. Unë jam 3 vjet me detyrim paraqitje për një shkollë, a kupton? Je dënuar me detyrim paraqitje dhe vazhdon të jesh akoma me detyrim paraqitje. Po, patjetër që po. Edhe zonja më herë edhe mua kam bërë dhe këtë kërkesë. Si që nga, si është e mundur që unë jam dhunu, se mundohet me jam me dhunu nënën e katër fëmijëve, kur nëna e katër fëmijëve vjen një dy këtë tek lokali im. Se ne kemi pas një biznes bashkë. Edmond, unë dua Edhe vjen dhe më shkatërron dhe pronën. Me më ul mua si e si me më çu në atë gradë, që unë ta lej biznesin që të ikim në Francë. I dashur Edmond, unë besoj që martesa juaj nuk u shkatërrua brenda një dite, prandaj të pyeta sa vite martesë keni, ti më the kemi plot që prej 2010-ës. Njohja juaj ka qenë me mblesëri apo me dashuri? Sepse zakonisht këto histori që nisin me mblesëri, zor se lind dashuria dhe kalojnë në divorc shpesh. Flas nga eksperienca e historisë. Si gjithë njerëzit në Shqipëri ne e dimë se si ka pas shkuar, e kupton? Edhe ne kemi të bëjmë edhe më shumë me një fjalë se djali i tezës time me një fjalë ka motrën e vet dhe nëpërmjet asaj jemi njohur. Ah, ka qenë një person i Kemi pas qenë me një fjalë afër, komshi. Edhe nga ajo kemi vazhduar me një fjalë lidhjen. Por mirë. Po të thuash si mbrësli i bie. Por mirë, çfarë ndodhi gjatë martesës tuaj? Sepse besoj që nuk ndodhi atë ditë që ti i fute shpullën dhe ajo iku. Besoj që gjërat janë përkeqësuar ndër vite. Ju sollët në jetë katër fëmijë, e rritët familjen. Për çfarë lindën konfliktet? Patjetër që po, por nuk e di, njerëzit e vet janë futur shumë, të them të drejtën, shumë me qenë negativisht. Sepse gjithë njerëzit që ka janë në Francë. Motrat, vllajn, nënën, babën, me një fjalë dhe ajo, me një fjalë ka ndjerë me një fjalë duke marrë opinionin e atyre, hajtë se je më mirë këtu, ke jetë më të mirë, do jetoni më mirë, për fëmijën, për njërën, për tjetrën, e ke parasysh, edhe duke i futur ditë për ditë mendime, edhe mua po të më thuash ditë për ditë njëjta gjëra, do më ëmbëlsosh, a kupton? Nuk më bën ky vendi këtu. Po, po, gjithsesi unë mendoj që një grua që ka katër fëmijë, ka 15 vite martesë, ta shkatërrojë thjesht fakti pse nuk ju plotësua teka të iki në Francë. Po pra, kështu lindi me një fjalë, si thaj, gur gur bëhet mur. Ditë për ditë shtohet pastaj. Shtohet me një fjalë ajo, mënyra e keq interpretimit me një fjalë përgjigjet njëra në tjetrën grindjet, lindin me një fjalë këto. Jo unë ti, jo po po, jo po jo, jo unë do të shkoj, jo s'do të shkoj. Lindin ato fërkimet, e kupton? Ti nuk ishe dakord të jetoje në Francë? Jo, asnjëherë s'kam qenë dakord. Unë kam qenë në Francë, e kupton? E kam lënë tek prindërit e vet, që kam lënë 3 muaj. Por në momentin që kam hap një biznes këtu, unë lash kurbetën, se unë në Greqi 20 vjet. Në një kohë që lash Greqinë pas 20 vjesh, ktheva në Shqipëri, kam bërë një biznes me një fjalë, një restorant grek që punoj me një fjalë operoj pa 5 vjet. Kështu që zotin ekonominë e kemi pasur shumë mirë. Arritëm me një fjalë me nga zero, arritëm shumë mirë të kemi të ardhura ekonomike. Me bajt një familje, me një fjalë shumë mirë, në gjendje ekonomike ishim shumë të mirë. Nuk ishit arsye të emigronit, se jetonit mirë me biznesin tuaj. Nuk më bënte me një fjalë që të emigroj, në një moment isha ishim i kënaqur me të ardhurat, me çdo gjë, fëmijët i kishim në shkollë, në kopsht, me çdo gjë, me një fjalë ishim të kompletuar, me shtëpi, me makina, me biznes, ishim çdo gjë ishim në rregull. Në momentin që ajo Vjen momenti i shkatërron çdo gjë. Por në momentin që ajo shprehu dëshirën që do largohej në Francë, besoj ja ke bërë pyetjen që pse nuk je e kënaqur në Shqipëri, se nuk besoj si ka munguar gjë. Sepse duhet të jetë me njerëzit e vet, duhet të jetë me njerëz, kjo është e konflikti që kemi me njerëz. Mundohet nga nëna, që çdo gjë nga nëna në botë të ato. Që t'i afroje me një fjalë që të jenë gjithë bashkë. O do jenë të gjithë bashkë me mua, o nuk ka, thoshte nëna vet. Ti ke folur me ish vjerrën, besoj me ish Patjetër që po, patjetër që po. Patjetër që po, dhe i kam thënë që unë nuk jetoj dot atje. Nuk vi dot me jetu atje. Por ata çfarë thanë? Nëse ikën ato mbaruan, ato kanë mbaruar, ato kanë ikur. Puna është që të shkatërrosh një familje, mirë që shkatërrove katër fëmijë të i more dhe ike. Shkatërroj dhe një biznes, më shkatërroj jetën, e më ka shkatërru 20 vjet, 25 vjet punë. I dashur Edmond, unë dua të di çfarë ndodhi atë ditë që ajo u largua përfundimisht nga shtëpia jote. Edhe për të për qëllimin që një për një shpullë më një. Pse e godite? Po kishim një debat me një fjalë, debati agregoi, kishte pi një dy birra, të lutem mos e agrevo, qetësohu, i ta lem, jo familja jote, jo familja ime, ke parasysh si lindin këto muhabetet. Edhe nuk e kishim, u ulëm me një fjalë si burrë e grua, do nejt këtu duke bërë muhabet, do pish një birrë, e mori një birrë. Edhe mori të parën, mori të dytën, piu dy birra. E pash që me një fjalë po kërkonte konflikt, me një fjalë me do mos. Edhe jam munduar që t'i iki konfliktit. Me një fjalë jam munduar shumë që t'i iki konfliktit. Brenda 2 orësh me një fjalë që me një fjalë edhe unë si burrë nuk e durova dot. E arrita me një fjalë që nuk më poshte asnjë në asnjë lloj mënyre me një fjalë me më qetësuar. I thonë unë bëj këtë, bëj atë, pi sa duash, vetëm më qetëso, mua më lëra. Ta le muhabetin, pi sa të duash, rri sa të duash, vetëm më le të qetë. Ne kishim edhe 4 fëmijë këtu, a kupton? Ti e ke goditur brenda lokalit, sherri ka ndodhur brenda lokalit? Po, brenda lokalit. Ne kishim edhe 4 fëmijë, ne kemi një dhomë këtu, edhe ishin dhe në gjumë fëmijët. Edhe në atë moment, të nesërmen në darkë, kemi vënë ka ikur, e kam marrë pastaj, ka kërku situata, e kam marrë, kemi marrë fëmijët, jemi ke shtëpia. Pasi kemi ke shtëpia, ka marrë policinë në telefon. Po. Ne duhet bërë më, me çfarë është kjo gjë, i thash që po bën? Unë nuk rri më me ty. Okej, në rregull, është dakord. Ike qetësohu se flasim nesër. Pa ulur me një fjalë. Se vajti ke krevati, erdhi policia, na ka marrë policia. Ne kishim dhe katër fëmijë, sa i çuam në shtëpi, gjysmën një, një djalin e vogël e mori Ersi ishte 6 muajsh, tre fëmijët i mora unë, shkuam në shtëpi. Edhe aty më ka marrë policia, më ka futur brenda. Edhe më ka futur me një fjalë që e kam goditur në fëmijë, në sy të fëmijëve, nen mas neni, si të më shkatroje mua, edhe të më çojë në burg që të marrë fëmijët edhe të ike në Francë, me çdo kusht me një fjalë. Në momentin që kam net 4 ditë në, kam net 4 ditë në burg, kam më thënë vajzës madhe, mos u mërzit mami, se tani do ikim në Francë. Ajo fëmija është si për mua, si për atë. Nëse ti don që të ndash me një burr, apo si edhe unë, e njëjta gjë është, ja ka dy rrugë. Paqësore urdhëro. Ti tënden, unë timen. Kemi me rrit katër fëmijë, unë për ty s'jam, as ti për mua, jo edhe mbaroj punë. Nuk ka nevoje që ta kërkosh, ta çosh në polici, në gjyqe, budalliqen thet tash. E qartë, por Ata janë për mua të tepërta. Gjithsesi, Edhe mbi gjitha këta, edhe mbi gjitha këta, jam munduar, kam tentuar më nga shpesh herë, me mbasi kam dalë me nga burgu, kam tentuar që ta rregulloj punën me të, sepse ishin katër fëmijë, për hatër fëmijëve s'ka problem se më denoncove për ktheve, nuk ka të bëjë ajo me janë, apo unë, apo më bjen hunda mua, apo pse që jam. S'puna një familje, e nuk është se kam dashur të njeri, e kam dashur shpirt. E qartë, Kupton, se po më sa dëshëm se kishim bërë katër fëmijë me të. E qartë, e kuptueshme. Edhe Gjithë ato jam vite. munduar me një fjalë, munduar me njerëzit, duke munduar si me kushërin tim se ka motrën e vet, si me dajet e mi, me njerëzit e mi, më sill njerëzit e tu, ti rregull si rregullon gjërat. Okej, do t'i sjell unë njerëzit e mi. I çova njerëzit u ulëm, biseduam. Prapë se prapë me një fjalë ma linte, e ke parasysh, kërkonte diçka më shumë që të më burgoste mua me çdo kusht. Ti i kërkove rikthimin, por ajo nuk u rikthye tek ty dhe kërkonte që ti të Ajo ishe nuk pas u saj. Jo. Jo, shpesh herë. Edhe me babain e vet që kam komunikuar shpesh herë, a më thoshte me një fjalë tjera, më thoshte kështu të tjera boshin, e kupton? Në momentin që ndodhi kjo situatë, ajo iku, ti përfundove në burg, dole nga burgu, u dënove me 3 vite detyrim paraqitje, ajo me fëmijët Po, ku jeton? 4 vjet me edhe 4 vjet e 4 muaj mora 3 muaj. 3 muaj kam net me arrest shtëpie. Me arrest shtëpie. Nëna, ish gruaja me katër fëmijët ku jetoi? Momenti që iku nga ty. Jetonin tek babai vet. Te babai vet. Tek shtëpia babai vet në Knet. Në Durrës. Ti kontakte kishe me fëmijët e tu në atë kohë? Me një fjalë kishim kontakte se vinin, vinte shpesh herë dhe ajo. Unë edhe pse ishim në paraburgim, ishim në arrest shtëpie, vinte shpesh herë. Te shtëpi? Zonja këtu, e kupton? Apo te lokali? Po, tek lokali kam pas marrë, se kam pas një edhe shtëpi në gjitë, me një fjalë e mora këtu. Pra, Nese, vinte shpesh herë, i kam merrte makinën, kishim dy makina, njëra kam pas për vete, një për zonjën, e kupton? Edhe njëra makinë manda ajo si qonte fëmijët nalt e poshtë. Vite merrte me hëngër me pi, me pite dhe fëmijët jepshëm dhe lek. Por çfarë diskutonit me njëri tjetrin kur uleshin në tavolinë? Po e prit, thotë se do i rregulloj. Prit se do i rregulloj. Më kupton? Me një fjalë kërkonte kohë, sepse ajo jo ishte udhëzimet që jepshin në edhe familjarët e vet ndikonin shumë, por edhe avokati ndikoi shumë, avokati Alisita Shpata. Gjithsesi ajo ka bërë vetës vet, që nuk mund shkatërrosh një familje me një fjalë, në asnjë lloj mënyre, as nëna as mundesh me shkatërrue, nëse nëna edhe baba arrin në një moment që nuk arrin konsensus me njëri tjetrin, fëmijët janë fëmijë. Ata e Janë katër fëmijë. Ata e përjetojnë më shumë ndarjen e prindërve. Po, patjetër. Nuk më shoh fëmijën tim unë, duke qarë duke u loritur, sepse ata janë mësuar, se unë kam qenë shumë i lidhur me gjithë fëmijët, jo vetëm me njërin, se jo me të madhen, se madhi është 14 vjeç e kupton tani, por me gjithë kam qenë, i menjëm me një me i çu, i manjëm ke shtëpia ime, kur i qonjën tek shtëpia tek zonja, plasin, ulorisin, qanin, bënin, me jalë, më vinte, më dhimte shpirti për to. Pra, fëmijët le të Nuk dojnë që të shkonin në shkollë, e ke parasysh, lindën ato gjërat pastaj. Ajo nuk merrte as iniciativën, me ardhë m'u ul me mu, i thonjë hajde ulemi me fëmijët, e të bisedojmë, si me të madhe me të voglin. Që është e jona ka mbaruar, okej, po fëmijët si do t'ja bëjmë? Mos të ulemi në një kafe e themi, di si është puna, në sy të fëmijëve shko. Ne kemi ca probleme, ama do t'i rregullojmë. Ju shkoni në shkollë, vazhdoni shkollën, sepse s'dëgjojnë me shku në shkollë, e kupton? E qartë, e qartë, e kuptoj situatën. Se shkollën i moj, i nxorrin nga shkolla, ke rrinjëm se rrinë në qafë zotin, i sollin në këtë. E zënë. Edhe ishte shumë problem për fëmijën që të mësojë të të vazhdojë me një fjalë një tjetër shoqëri, tjetër mësues, tjetër e, ishte tjetër nivel këtej. Ishin ishin mësuar ndryshe. Edhe aty ti ka ndodhur shumë problem për fëmijët e mi. Sa që arriti me një fjalë dhe babai vet me një fjalë me me dhunu vajzën e madhe. Vjehrri ka gjyshi ka dhunuar vajzën? Po, që e ka dhunuar edhe nuk e pranoi në fund se e denoncova, edhe nuk e pranoi në gjykatë, nuk desha që të vazhdoj ma, ma shumë, e lash me kaq, në rregull, i thash dhe një herë të lutem mos ma prek. Fëmijët, po e preke edhe një herë, lere vëlla më bie mua, fëmijët s'ke s'ke drejtë mu zënë me fëmijët ti, se je je 70 vjeç burrë, merresh me fëmijët 12 vjeç. Si e mësove këtë episod? Që si e si të që ta agravoj situatën, që të më nevrikosin mua, sepse asnjë babë nuk e duron atë, atë gjendjen e fëmijës vet. Por ju vetë Që unë të shkoj dhe të konfliktohem me të, që të konfliktohem me të, që unë të hy në burg. E kupton? Ju dyshoni se të gjitha këto situata janë krijuar vetëm faktin që ti të reagosh keq dhe të jesh pa sekre. Patjetër që po, patjetër që po. Patjetër që po, i kam dhe me fakte, ka ardhë ka lokali me fakte. Edmond, por si... Vetëm si e si që unë të reagoj në një gjë që mua më bëhet dhe e fundit. Edmond, po si e mësove faktin që... Unë kam duruar, kam bërë durimin tim, patjetër që po. Jo, e qartë, dhuna është ndëshkohet. Ti e ke provuar. Një shpullë dhe përfundove në burg me arrest që po. detyrim paraqitje është e pafalshme. Prandaj dhe unë nuk kam vepruar. Dhe duhet të jesh i qetë. Në asnjë mënyre. Se jo që s'e ka bërë hak të drejtën. Ja ka bërë hak ai babai vet. Ja ka bërë shumë hak. Ta themi të drejtën, se nuk trajtohet kështu fëmija. Edhe akoma vazhdon me vajzën e madhe edhe flet të njëjtat gjëra. Edhe më vjen keq për të. Sepse një burrë 70 vjeç nuk mund të flasë me një vajzë 12, 13 vjeç, t'i ulë psikologjinë, moralin. Sado që keq të jetë babai vet, unë jam babai. Ndoshta mund të jemi keq në njancë, ëh. Por po jam për atë jam babai. Patjetër, nga i ke mësuar që vjehrri vazhdon të sillet keq me fëmijët e tu? Unë flas me vajzën ka një një javë me një fjalë që e kam gjetur snapin dhe flas me të, vetëm në snap. Dhe çfarë të ka treguar vajza? Urdhëro? Çfarë të ka treguar vajza? Çdo gjë, çdo gjë me një fjalë që i thotë i thotë gjërat më më të neveritshme. Ju do vdisni, ju do bëni, ju një rast kështu, një rast kështu, e ke parasysh. E këto janë të rënda, nëse vërtet ndodh. Ai janë të rënda me një se nuk e duron pjesa është nuk është e vogël ajo, nuk është se po ja thuni 5 vjeçar, jo, okay. Te i po ja thuni ajo po shkon 14 vjeç tani. E kupton? Dua të të pyes Edmond në momentin që Për arsye që ta largoje nga babai, e kupton? Ja të mundohet që ta largojnë sa më shumë nga unë. Por ty Ai ka mua i ka larguar, mua e di dhe vendndodhjen, mi ka çu dhe me video, edhe me mesazhe që vajza më ka thënë nga ka ka nga ka kaluar me nga nga ajo Hungaria, gjitha. Në mënyrë ilegale dhe kanë mbërritur në Francë. Edhe më thotë të lutem, hajde merre më bani. E ja si shkoj unë tani, të hypi avionin që atje të bëhem i keq unë. Jo, nuk nuk arrin dot ta marrësh në të tilla kushte, është është Atëherë i bie që unë shkoj në burg. Po, përfundon në burg. Nëse ti shkon pret biletën dhe merr fëmijët se nuk e si e sjell, duhet prap prokura, ajo ka gabuar, ka shkelur ligjin, ajo do dënohet. Po, bravo. Jo, i bie me bërë të njëjtën gjë dhe unë, po. Që me ja ta lëm ligjin, se ligji nuk po bën punën, edhe unë të marr një makinë, Të hypi makinës, të shkoj të marr katër fëmijët e mi, t'i kaloj ilegalisht, edhe t'i them pushtetit pastaj i mora fëmijët unë. Kështu i bie. E kuptoj logjikën tënde, mënyrën Me fjalë në thelb, kështu i bie në thonjza, kështu është e drejta me një fjalë, vëmë kanunin. Po vëmë kanunin dhe punojmë me kanunin, që janë kthehemi 100 vjet mbrapa. Ky është shteti me një fjalë, e kupton? Që unë s'kam marrë një përgjigje akoma, bëra 20 ditë që kam denoncuar, kam bërë, edhe akoma s'e kam marrë një përgjigje nga policia, as nga prokuroria. Edmond, në. Pavarësisht se ka ndërhyrë me një fjalë prokurori, avokati i popullit, prapë se prapë s'e kam marrë një përgjigje. Edmond, fatkeqësisht nuk Se është neni 127 dhe neni 124. Neni 124 nuk e ka vendosur ai zotëri atje, po gjithsesi 129 është në bashkëpunim me babain e vet. Se nuk mund marrësh ti katër fëmijët, se nuk janë lodhur me i marr katër fëmijët nga këtu t'i çosh ti në një shtet tjetër. Jo, ajo ka shkelur ligjin dhe ajo do dënohet për këtë gjë dhe duhet ta kuptoj që do Unë dënohet. nuk du që të dënoj, unë nuk du që të dënoj, se Jo, s'jam po ligji e shpirt dënon, ligji të ndërshkon. S'ka ku shkoj, ligji të Unë nuk ndërshkon. dua që të dënoj, unë dua fëmijët e mi se mungojnë. Do të mua mungojnë fëmijët e mi. Unë kisha me mall dhe këtu kur ishim me mall me shku me i takue, sepse do bënte këtë po priste. E pa që unë nuk arrita aty, u detyrua që t'i marrë fëmijët dhe t'i ike në Itali legalisht. Edmond, Se unë s'kishte rrugë tjetër. dua të të pyes, pse njerëzit e ish gruas nuk të kanë dashur? Se po më tregon marrëdhënien jo fort të mirë me ish vjerin. Si the? Ish njerëzit e gruas, ish vjeri, pse nuk të ka dashur? Se po më tregon që marrëdhënia ka qenë e thyer mes teje dhe atyre. Jo, ato, unë asnjëherë s'kam qenë me ta, kupton se kemi qenë larg. Unë kam në 20 vjet në Greqi, s'kam nejt shumë me vjerin, as me vjerën, as me asnjë. E vetmja gjë që kemi mund të kemi ndejtur me ta, 2 ditë, 3 ditë me ta. S'kam ndejtur më shumë. Në jarë, s'kam pas marrëdhënie që ata kanë qenë në Francë, unë kam qenë në Greqi, kur kam ardhur nga Greqia, ata kanë qenë në Francë. Prapë, e kupton, nuk është kemi qenë këtu. E qartë. Ata s'kan ndejtur këtu në Shqipëri. Pas divorcit, le të themi, filluan konfliktet me ta. Po, pas divorcit, pastaj logjike, normale. Do mbajnë krahun Ishte e vetëm babai vajzës. vet. Vetëm babai vet. Kjo ka qenë plan o Odeta. Këtë ka pas bërë plan. Me njerëz si me morë me ikë fëmijët atje. Me çdo kusht. Sepse nuk jetonte dot këtu, s'donte këtu. Ndalemi pak, ajo qëndroi një vit e ndarë me ty, jetonte te shtëpia e babait, ti jetoje në shtëpinë tënde, ajo vinte te lokali me fëmijët, ju takoheshit dhe vendosët të vinit në gjykatë. Çfarë vendosi shkalla e parë në divorc? Shkalla e parë ka vendosur që fëmijët t'i kalojnë në nënës, Kujdestarin, për rritje për edukim. Edhe unë kam qenë i pranishëm dakord me një fjalë, siç të thash. Po. Edhe me një fjalë vazhdoje, ti ai dha dhe të drejtën që të ikë jashtë shtetit të takoje prindërit e vet. Me prokurën tuaj? Me pëlqimin tim. Po. Me thoj se me një fjalë mundesh me lëviz edhe vet, e kupton? Nëse unë nuk ja jep, mundesh me lëviz, e kupton? Po me pëlqimin tim. Me pëlqimin tim, ja, ma ka cilësuar në letra. Në letra, nëna mund të lëvizi me 4 fëmijët vetëm me pëlqimin e babait. Po, me pëlqimin e babait për arsye kulturore, me një fjalë dhe me pa prindërit e vet. E qartë. Mos të humbë kontaktin me prindërit. Ndërkohë, juve ju la të drejtat e takimit, detyrimin ushqimor, besoj. Po, po. Po, në atë kohë me një fjalë kur përfunduam gjyqin, ne kemi përfunduar në dy, në, mos gaboj, në fund tetorit apo në nëntor. Po. Midis kësaj, me fjalë, midis kësaj gjendjes me një fjalë, fëmijët i kam pas marrë unë 4-5 muaj, po thuash. Gjatë kohës që ishte Vajza, se nuk donin që të rrinin atje dhe bëra një kërkesë, i hoqën nga shkolla këtu, sepse ishin aq të mërzitura, nuk donin me ndejt, a kupton? Po. Edhe unë i mbajta në Qafzore dhe ku ishin. I kam mbajtur 5 muaj. Edhe në atë kohë me një fjalë që ndodhi gjithë kjo gjëja, unë ishim shumë më i përkushtuar, e kishim harruar biznesin, kishim harruar çdo gjë, ha? E ishim shumë të përkushtuar mas familjes, që t'i shkoj me një fjalë të rregulloj punët. Po. Nuk e di sa kupton me fjalë. E qartë. Ishim mas djalit, mas vajzave, mas asaj, urdhro, jep gjëje me hëngër, gatuan jam nga këtu, ja çojmë ke shtëpia. Kjo çdo gjë që bënte me një fjalë, kjo në atë moment ka pasur atë urdhrin e mbrojtjes që unë mos t'i afrohem shtëpisë, a kupton? Po. Ka qenë 2-3 muaj e po. Ja nuk e di sa ka qenë që unë mos t'i afronjë. Në atë periudhë, kjo çdo gjë që bën një mua që shkon një merrnin fëmijët, e i çon një ushqime, i çon një me hëngër, kjo bënte foto. Çdo gjë i madhe për prokurë, a kupton? Për denoncim të dytë. Që unë kam thyer rregullin. E kuptoj. A kupton? Po. Me një fjalë, në ligj ishte i thyer rregulli, në ligj. Po. Në parim me një fjalë po. I isha afruar shtëpisë së saj, kishte shkelur vendimin. Po ishin 100 metra, me një fjalë ditë, me një fjalë 100 metra, 100 metra mos i afrohen. Okej, por në thelb ishte e thyer ajo. Po jo se ndonjë me një fjalë kishte diçka qëllim keq, edhe ajo rrinte me mua, a kupton, nuk është se rrinte me mua. Por ajo Ajo vinte edhe ke lokali. të denoncoi më vonë? Vinte dhe ke lokali këtu, më kishte me video me gjitha. Vinte dhe ke lokali, rrinte, hante, pinte, edhe ikte. Por ajo të, Merrte makinën. Të denoncoi më vonë në polici për herë të dytë që ti i afrua? Po, dy, tre herë më denoncu. Dy, tre herë. E kupton. Nëse gjithsesi marum ato çështje ne me qenë arriti me ul me më gjunjëzuar edhe biznesin me një jo vetëm si moral edhe si burrë me një edhe si fëmijë, familje me shkatërruar, po më shkatërroi edhe punën edhe gjithçka. Sepse ti nuk ishe më në gjendje, le të themi, t'i përkushtoheshe biznesit, Patjetër, familja kush do ishte në gjendje, kush do ishte në gjendje me një fjalë të punonte. Sa do me fjalë unë njerëzit i kisha mësuar, po të thuash, të gjithë vinin vetëm për mua, kupton. Vinin për mua për respektin, për të ëngrën, me fjalë se gatuaj një mirë, se kam punuar 20 vjet në Greqi, edhe puna ime kjo ishte me fjalë, me mirësi e me dashuri. Por pse e apelove? Edhe më ra psikologjia, më ra puna, fillun duke marrë për poshtë çdo gjë. E qartë, është e kuptueshme. Por pse e apelove? Edhe sot ne kemi pasur të, me kredi e kam pas bërë dhe këtë. Kemi pas marrë tre kredi, jam bashkë me gjithë nusen, e kupton. Edhe tani kanë kaluar në përmbarim. Nga përmbarimi më kanë konfiskuar shtëpinë, oh. më kanë konfiskuar çdo gjë, e kupton. Ishim i pa zoti me fjalë, ja nuk kishim psikologji që të punoj, po deta. Nuk, asnjë s'do kishte psikologji me punu. Më vika keq. Edmond, por pse e apelove shkallën e parë? Vendimin. Sepse nuk ishim dakord me një fjalë në momentin që më dha zonja me një fjalë që kërkoi në gjyq, më la 600.000 lekë për fëmijët. Ushqimor, për katër fëmijët. Po, detyrim ushqimor. Në momentin që më la 600.000 lekë për këtë dhe për largimin me një fjalë për mos të largohet jashtë shtetit. Për arsye se zonja do me shku me çdo, e kam cilësu edhe në gjykatë, me çdo mënyrë që të ike jashtë shtetit. Janë pa urdhrin tim. Kam ketë atë drejtë të ike pa urdhrin tim. Dhe Por ato këto dy pika kanë qenë, që kanë qenë në apel. Dhe jeni akoma në proces, ende nuk ka dalë apeli, Po. nuk ka vendosur. Jo, apelin tani e kemi qenë në apel ne. Në janar kemi qenë. Edmond. Janar, shkurt, duhet, po të thosh, shkurt. E qartë. I dashur Edmond, si e mësove largimin e fëmijëve? Shkurtin e e Largimin e fëmijës, vajza 2-3 ditë para i ka shkruajtur mbesës time, se flis me mbesën e madhe, me vajzën e vllait tim, edhe i ka shkruajtur, kam gjetur një mesazh të një screenshot në telefon të mamit që ka thënë do ikim për Francë kontrabandë ilegalisht. Çfarë do të thotë kontrabandë, i thotë pyet mbesën. Kontrabandë thotë do të thotë që të ikish ilegalisht, se është e vogël tani 13 vjeç se din, e ke parasysh. E kuptoj. Edhe i thotë do ikim kështu kështu. Në atë moment që ka marrë vesh që do ike me një natë para që do ike, i ka thënë që unë nuk vi, duhet të më çosh ke babi, të lutem. Edhe i ka rënë të fikt vajzës, duke qarë, i ka rënë të fikt vajzës madhe. Se tani më shprehet ku ka shku atje, kupton? Edhe nuk e ka leju zonja me ardh tek unë. E ka mbajtur me zor. E ka marrë me zor, kanë hyrë në makinë, mbasi kanë hyrë në makinë, kanë kalu doganën, se ka parë me ndoshta se mos të çon ai mesazh me snap, me një fjalë vendodhjen e ndonjë gjë, i ka thënë vajzës se po bën çon ai mesazh ndonjë gjë, se do shkosh në burg. E kupton? Me fjalë me i fut frikën vajzës. Gjithsesi kaluan, mbas 2-3 ditë por u lidha me ta, ma gjeti mbesa, snapi, edhe jam lidhur me vajzën. Por me ish nuse nuk e mundur dot të flasësh. Jo, jo, ka bërë bllok në gjithë anët. Edhe nuk dua me një fjalë që të marr me një fjalë as vllajin e vet, as nënën e vet, as babain e vet, sepse nuk dua që të shkatërroj prapë më shumë veten time. Se nëse unë do i marr, ata do të ngarkojnë shumë gjëra më tepër, e kupton? Edhe mënyra më vetë, më mira për mua që e kam parë, jam drejtuar institucionit shtetëror, me avokatën time, edhe pres nga jo. E qartë, ke, ke gjetur rrugën e duhur, kjo është rruga e duhur, ligjore, duhet të ndjekësh. Se nuk po gjej rrugë zgjidhje tjetër. Edmond, kam marrë... Sepse unë po e shikoj që me çdo kusht duhet të më shkatërrojnë dhe më, e kupton? Se unë i shkatërruar jam, unë kishim një restorant që punonte jashtë mase, më njihte gjithë Durrësi. Shkojmë aq mirë me një fjalë me punën çdo gjë, sa s'kishim nevojë për asgjë gjë ne si familje. Ne lulëzonte biznesi. Sot është mbyllur restoranti, apo e ke? Jo, hapur e kam restorantin, po ja, shife. Po, asnjë s'ka. Më vjen Një restorant që merrte 200 veta, kupton? Më vjen keq, më vjen sinqerisht shumë keq që edhe biznesi është shkatërruar. Edhe me qira, me një fjalë investimin çdo gjë e kam bërë vetë, me kredi, me tre kredi i kam marrë. Edhe sot më kanë qenë për mbarim, për çfarë? Edmond, të ka marrë malli për fëmijët. Po si s'ka marrë malli e ndërzi jo Odeta. A ka njeri që s'e merr malli për fëmijët? Ata janë jeta ime. Unë për ata kam bërë gjithçka, kupton? Për ata kam bërë gjithçka. Edhe do vazhdoj të bëj gjithçka. Por gjithsesi me fjalë më shkatërroi me fjalë atë nuk e pranoj dot këtë gjë ime. Se djersën time, me fjalë që kam hedhur 20 vjet në Greqi, që kam marrë, kam ndërtuar diçka këtu, ajo për mua më ka vrarë shpirtërisht, e kupton? Se ishte diçka me një që mendojnë për fëmijët e mi, mos të vuajnë nesër mas nesër, të kenë diçka me ëndër, mos vuajnë si unë, që unë kam ikur me një këmbë nga 6-7 ditë, e kupton? Nëse ish bashkëshortja juaj do ta kishe përballë siç më ke mua, kush është mesazhi që do t'i jepje? Fëmijët e mi të paktën t'i kthehen në vend vet. Nëse ajo dëshiron që të rrijë ke nëna vet, që baba vet nuk e mban asnjë. Ama fëmijët e mi janë fëmijët e mi. Nuk jam, nuk i mban dot as nga babai, as babai nga nëna. Vendim nga gjykata, e cila ende s'e ka marrë, po do e marri në muajt në vazhdim, që mund ta dënojë atë nënë. Unë e kuptoj që ti nuk kërkon dënimin, por kështu funksionon. Kështu funksionon, ai do të shkohet. Po, më intereson fëmija, jo dënimi, sepse një njeri mund të gabojë, me fjalë çdokush mund të gabojë në jetën e vet. Nuk do të thotë që gabove të vrasim ty, e kupton? Jo, jo. Ne s'jemi këtu me gjykuar, as me vra, as me pre, as gjë. Ne duam thjesht që të kemi me një fjalë mirëkuptim. Ja, u bë kjo, okay, ti e ke bërë nga nervat e sipër, nga egoja, të kanë me një fjalë të kanë shtyrë, të kanë bërë, është puna e vet. Nuk dua me burgos atë njeri, jo, se është nëna katër fëmijëve mi. Jo, Unë dua thjesht që të kthehen fëmijët e mi. E qartë, por ne duhet të kuptojmë që Duhet të respektojmë ligjin, nëse e shkelim ligjin, ndëshkohemi. Kjo është shumë e rëndësishme ta kuptojmë të gjithë. Po bre po, patjetër që po. Unë edhe në gjykatë kështu kam kërkuar gjithmonë, e kupton? Nuk kam kërkuar as dhunë, as këmbësen, asnjë gjë. Se është nëna katër fëmijëve mi. Sa herë edhe në çdo procedurë që kishim dhe çdo gjë që kishim, kam qenë kundër. Nuk kam qenë pro me gjë që të ndahem me nënën e katër fëmijëve. Por fatkeqësisht ajo martesë u shkatërrua dhe mbi të gjitha tani po përjeton edhe largimin e fëmijëve dhe kjo është ajo që të Tani me fjalë, më një që më shkatërroi familjen, shkatërroi fëmijën, shkatërroi biznes, më shkatërroi gjithçka. Edhe mori dhe fëmijët edhe iku. Me fjalë kjo i thotë që e di si është puna, ne nuk kemi shtet këtu, nuk është shteti funksional. Unë që jam kriminal, okay, dhe ti s'më mbron, s'më mban dot mua. Po e zëmë që jam unë krimineli. Ti si shtet s'më mban dot mua. Nëse unë jam kriminel, më fut në burg vëlla. Ma fakto që ti unë jam kriminel, edhe më fut në burg. Jo, me një të bësh tilla gjëra. Edmond, unë të thashë nuk je as i pari as i fundit baba që ke këtë problem me largimin e fëmijëve ku shumë nëna pas divorcit marrin fëmijët largohen për një jetë të mirë dhe mbyllin telefonin, fikin, bllokojnë numrat dhe i ndajnë fëmijët nga babai i tyre, por nuk e kuptojnë që ky është dëmi më i madh psikologjik që u bëjnë fëmijëve, duke i ndarë nga babai, apo edhe kundërta nga nëna. Uroj që ajo ta kuptojë këtë gjë. Ë, ju ia dhatë mesazhin që ajo duhet të kthehet Sepse ti je babai dhe ke të drejtat e plota për takimin e atyre fëmijëve. Uroj që ai ta marri këtë mesazh, është shumë e rëndësishme që ta marri këtë mesazh, uroj që të reagojë dhe ne të dy do mbetemi së bashku në kontakt Edmond. Edmond, të përshëndes. Gjithë të mirat. Faleminderit për kohën që më dhe, të rujt Zoti i madh. Mbetemi në kontakt. Mirupafshim. Faleminderit, ciao. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite live ora 10 më keni me këto histori njerëzore, histori reale, histori shqiptare. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër. Mirupafshim!